Bismillahirrahmanirrahim. Para se t'ja fillojmë temës për të cilën ju kemi lajmëru, dashta me I përmend disa gjëra, disa pika të rëndësishme në lidhje me këto ndenjat që bën për hir të Allahut subhanahu wa taala. Mi përmend arsyet pse tubohemi që t'ja bëjmë vetës një refresh, edhe të motivohemi, edhe ta bëjmë niyetin, edhe ta presim shpërblimin prej Allahut subhanahu wa taala. Pra, prezantojmë në për ligjërata, në për ndenja, në për mexhlise ku përmendet emri I Allahut për disa shkaqe. E para, ta mësojmë të paktën një ajet apo një hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ta ndëgjojmë, ta mësojmë, ta mbajmë mend dhe t'ua përcjellim të tjerëve. Nëse ua përcjellim të tjerëve, jemi përgjigj kërkesës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku po thot bellighu anni walau aya. Përcjellja uni njerëzve nëse është edhe një ajet, të paktën një ajet. Pra kjo është kërkesë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga besimtarët. Nëse e dëgjojmë prej gjitha ajeteve dhe haditheve që përmenden, e mësojmë një ajet, kuptimin e saj, dhe ua mësojmë të tjerëve, na kapën kjo kërkesë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dyta, prezantojmë që të arrijmë shpërblimin e majalisil ilm, ndenjave ku kërkohet dituria. Ta marrim shpërblimin e ndenjave ku mësohet dituria, Kurani, hadithi dhe ngjarje interesante nga historia jonë e begatshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këto ndenja ka thënë: sa herë që një grup besimtarësh tubohen në një vend, në një xhami, për ta mësuar diçka nga libri I Allahut, ndonjë ajet, për ta medituar atë, vetëm se në atë vend Allahu, krijuesi I gjithësisë, e zbret qetësinë shpirtërore. Kjo një. E dyta, Allahu azza wa jall e zbret dhe e mbulon këtë vend me mëshirën e tij, me rahmetin e tij. Edhe treta, ky vend rrethohet me melaçe, edhe melaçet bëjnë dua për ata të cilët prezantojnë. Pra Allahu na bëf prej atyne që kemi ardhur për këtë qëllim, që të na kaplon edhe ky hadith I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prezantojmë në për këto ndenja duke shpresu se kur dalim prej këtij vendit, të dalim me gjunahe të falura. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: sa herë që njerëzit takohen për ta kujtuar Allahu subhanahu wa taala, vetëm se në fund atyre u thuhet: ngrihuni, shpërndahuni nga ky vend, sepse Allahu ja u ka fal gjunahet. Pra kjo është thirrje e melaçeve. Ju thot shpërndahuni nga ky vend, sepse Allahu u ka falur juve gjunahet dhe mëkatet. Ti kalojmë disa momente në një shtëpi prej shtëpive të Allahut, ku të paktën përderisa jemi në këtë vend, jemi larg gjunaheve, jemi larg fitneve që gjenden në për vende tjera. Në të paktën në këto minuta që I kalojmë këtu, apo këtë orë që e kalojmë në këtë vend, nuk bëjmë gjunahe. Se po t'jemi jashtë, çfarë do vendi tjetë, mundësit për me bë gjunahe dhe me ranë në fitne janë më të mëdhaja. Vim në xhami dhe shpresojmë që për çdo hap që e qesim, Allahu subhanahu wa taala me na fshin nga një mëkat. Dhe hapin tjetër që e bëjmë, Allahu me na ngrit nga një shkallë në xhenet. Kështu po thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Kur një besimtar pastrohet dhe niset për në xhami, një hap që e qet për me shku, Allahu azza wa jall ja fshin nga një mëkat.
Hapin tjetër që e bën, Allahu Azza wa Jall e ngre ata një derexhe apo një shkallë më lart në xhenet. E imagjinoni vllaznin që kanë ardhur me qindra apo më shumë se 100 kilometër larg, pra me siguri do të keni shpërblime të mëdha, gjunahe shumë të falura dhe shkallë të ngritura lart e lart në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala. Takimi me vëllezërit, përshëndetja atyre, përshëndetja e tyre me selam dhe me shtrëngimin e dorës. Pejgamberi alayhis salatu wasalam thot, kur besimtarët takohen në mes vete, e përshëndesin, japin selam njëri tjetrit dhe ja japin dorën njëri tjetrit, bien mëkatet, gjunahet prej tyne, sikurse qysh bien fletat e pemës. Pra Allahu na mundsoft që të përfitojmë nga këto mirësi që Allahu Azza wa Jall na i ka mundsu me i bë. Pra këto ishin disa pika, i përmenda që të motivohemi të vim në për ligjërata dhe ta dim se jemi duke bërë diçka të mirë. Ju kemi njoftuar në për mesazhe se temën për të cilën do të flasim sot është kurthet e shejtanit. Do ta bëj një parathënie dhe mandej do t'i përmendi edhe disa nga kurthet e shejtanit dhe si të mbrohemi nga ai dhe nga kurthet e tij. Kur Allah subhanahu wa ta'ala e krijoi Ademin, njeriu e parë, kërkoi nga melaqet të i bijnë në sejdë. Kërkoi nga melaqet, nga të gjitha, të i bijnë në sejdë Ademit alayhis salam. Mirë po, në mesin e melaqeve ishte edhe një krijesë tjetër. Nuk ishte melaqe, po e kishte arritur gradën me qëndru dhe me nejt me melaqet. Ai ishte Iblisi. Kur Allahu dha urdhër që të i bijnë në sejdë Ademit, e kaploi ky urdhër edhe Iblisin. Të gjitha këto krijesa të pastërta i ranë në sejdë Ademit alayhis salam. Në mesin e tyre ishte edhe Gjibrili alayhis salam, Mikaili, Israfili, Melekul Maut, melaqe me vlerë të madhe dhe të veçantë. Gjithë i ranë në sejdë Ademit, përveç njëri që ndroi në kam, e ai ishte Iblisi. Allah subhanahu wa ta'ala pyeti Iblisin, pse nuk i raj në sejdë Ademit? Të urdhrova, e ndaloi të i bije në sejdë Ademit, ta dëgjoj dhe ta zbatoj urdhrin e Allahut, mendje madhësia, vetëpëlqimi dhe inati. Tha, ana khairun minhu. Unë jam më i mirë se Ademi. Si me i ranë sejdë Ademit? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mua më krijove nga zjarri, ndërsa atë e krijove nga dheu, nga balta. Mirë po, Allah subhanahu wa ta'ala është krijuesi i gjithësisë, Zot i çdo gjëje. Kur ai urdhëron, urdhri i tij duhet të zbatohet. Iblisi nuk e pranoi. U rebelua dhe Allahu subhanahu wa ta'ala për këtë shkelje të ligjit e dëboi, e largoi dhe e mallkoi për gjithmonë. Iblisi alayhi la'natullah nuk kërkoi mëshirë prej Allahut, nuk kërkoi që Allahu t'ja fal, sepse po e dënon. Çka po kërkon ai? Po thot, o Zot, më jep leje apo më jep një afat të jetoj deri në ditën e Kiametit.
ma zgjat jetën. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ja pranoi kërkesën. Pastaj Iblisi u betua se do ta devijoj njeriun. Do t'i përdor të gjitha mënyrat. Do t'i vendos atij çdo kurth që ta bëj të humb, ta bëj ta merr me vete në xhehenem. Sepse në një farë mënyre ja hudhi fajin Ademit se shkaku i Ademit mu Allahu më largoi nga mëshira e tij. Këto fjalë, domthonë betimin e Iblisit na e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku thot inna iblisa qala li rabbih بعزتك وجلالك لا أبرح أغوي ابن آدم ما دامت الأرواح فيهم قال له ربه فبعزتي وجلالي لا أبرح أغفر لهم ما استغفروني. Pasha madhërin tënde dhe krenarin tënde o Allah. Iblisi po thot. Nuk do të ndalem, nuk do të pushoj asnjëherë së devijuarin njeriun përderisa ai është i gjallë. Do të bëj çmos që atë ta devijoj, mos të adhuroj ty o Allah. Mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala i gjithë mëshirshmi po ja kthen. Thot pasha madhrin time, pasha krenarin time, unë do t'ja u fali aty në mëkatet, edhe nëse bëjnë shumë, përderisa ata kërkojnë falje. Pra mëshira e Allahut subhanahu wa ta'ala është më e madhe se sa kurthet dhe mashtrimet e shejtanit. Sa po hyri Ademi a.s. dhe gruaja e tij në xhennet, filloi Iblisi me gënjeshtra dhe mashtrime. E mashtroi Ademin a.s. dhe Havën gruan e tij dhe i bindi ata që të hanë nga pema ndaluar. Ky ishte mëkati i parë që e bëri njeriu i parë. Dhe më thënë, sa hynin funksion, si e mori vesh që Iblisi u largu nga mëshira Allahut, ju betu Allahut dhe filloi me njëherë armiqsinë dhe mashtrimet kundër njeriut. Dhe i arriti. Allahu për këtë shkelje e zbriti në tokë Ademin a.s. dhe Havën, dhe pasi që ata u penduan dhe kërkuan falje, Allahu azza wa jall u pranoi pendimin dhe u fali, mirë po i zbriti në tokë që të jetojnë dhe të fillojnë një jetë të re, një jetë ndryshe, jo sikurse që ishin në xhennet. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, Kul qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Zbritni në tokë. Allahu po i thot në mënyrë shumës, zbritni në tokë Ademit, Havës dhe Iblisit. Ba'dukum li ba'din adu. Jeni armiq të njëri tjetrit. Pra, kujdes, jeni armiq të njëri tjetrit. Iblisi është armik i përbetuar i Ademit, i Havës dhe i pasardhësve të tyre, pra i njerëzve. Allah azza wa jalla në ajet tjetër thot: Inna shejtana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shumë thjesht, shumë qartë. Shejtani është armiku juaj, merreni atë për armik. Pik. Mesazhi është shumë i qartë dhe i thjeshtë dhe i kuptueshëm. Në ajetin tjetër Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Qulna ihbitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ne u tham atyre, pra Ademit, Havës dhe Iblisit, zbritni që të gjithë në tokë. E juve gjithçysh do t'ju vi udhëzimi im. Pra zbritni në tokë, unë do t'u dërgoj udhëzimin. Kush e pranon udhëzimin tim, prej njerëzve dhe prej gjinëve,
për ata nuk ka frigë, nuk ka pikëllim e as brengosja. Pra do të jetojnë mirë. Do të jetojnë mirë në dynja, ata të cilët e përcjellin udhëzimin e Allahut, por një ashtu do ta fitojnë xhenetin e Allahut subhanahu wa taala, ku në të ka gjëra që syri kur nuk i ka pa, veshi nuk ka dëgju, po edhe mendja askujt nuk i ka shku. Në të kundërtën, Allahu subhanahu wa taala thot: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. E kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, prej njerëzve dhe prej gjinëve, ai do ta jetoj një jetë të vështirë. Dhe ditën e Kiametit do të ringjallet i verbër. I verbër sepse nuk i pa, nuk deshi t'i sheh argumentet dhe udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sa po zbritën në tokë dhe filluan jetën normale, Ademi dhe Hava, Iblisi ja mbushi mendjen njënit prej djemve të Ademit, Kabilit, që ta vras vllaun e tij Habilin. Dhe kjo ndodhi. Pra po vazhdon me të vërtet armiqësia e Iblisit ndaj njeriut. Filloi armiqësia me të madhe, sepse mundi ta bin njeriun ta vras vllaun e tij. Dhe prej atëherë deri sot dhe deri në ditën e Kiametit, për çdo ditë ndodhin ngjarje, ndodhin gjëra interesante, dhe burimi kryesor është Iblisi dhe ushtarët e tij prej njerëzve dhe prej gjinëve. Nëse një njeri merret me një zanat 50 vjet, ai do ta mësoj shumë mirë atë zanat. Do t'i mësoj çdo detaj, do ta mësoj çdo detaj dhe çdo imtësi të atij zanatit. Një ashtu Iblisi, që sa mira vjet armiqësi, e ka mësuar mirë njeriun, ja ka mësuar dobësitë e tij dhe armiqësinë e madhe në zemër, nuk ka mëshirë as pak, nuk i dhimbset njeriu as pak, me mjeshtrinë që e ka, praktikën e madhe që e ka dhe urrëtitjen që e ka bërë që sot shumica e njerëzve ta dëgjojnë atë. Të i nënshtrohen atij dhe të largohen nga rruga e drejtë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sonte inshallah do t'i përmendim disa nga këto kurthe, nga këto mashtrime, që të ruhemi, mos të bijemi në to. Ka qenë një sahabi quaj Hudhaifah ibnul Yaman. Thot, sahabët, shokët e pejgamberit, e pyetnin pejgamberin alayhi salatu wasalam për gjërat e mira, për halalin, si me fitu sevape, e kështu me radhë. Thot, unë e pyetësha pejgamberin alayhi salatu wasalam për haramet, për fitnet, për shenjat e Kiametit. Dhe këtë e bëja që të mos bie në ta. Pra dhe ne sot do t'i përmendim kurthet e shejtanit që të ruhemi edhe mos të bijemi në ato kurthe. E keqja të nderuar vëllezër dhe motra, për i përmendja edhe motrat se herën e kaluar më kanë zonë për të madhe, jam mësuar çdo herë para burrave, e më thanë, ke harru që ka dhe motra nalt. Pra të nderuar vëllezër dhe motra, të keqen shpirti nuk e don. Të shëmtuarën njeriu e refuzon, e largon, e urren, sepse është e shëmtuar. Mirë po, shejtani e mbulon të keqen me mbules të bukur. Dhe ja zbukuron njeriut, derisa atij të i duket me të vërtet e bukur.
këtë gjë, Allahu subhanahu wa ta'ala na i ka tregua, sepse iblisi kur u largun nga mshira Allahut, i tha Allahu subhanahu wa ta'ala: la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Unë do t'u azbukuroj atyre të këshijat, sa t'jen gjallë, dhe të gjithë ata do t'i largoj nga rruga e drejtë. Përveç, edhe ai e di limitin, kufirin, përveç robërve të tu, të cilët i ke zgjedhur pra robrit e sinqert. Pra, iblisi ka thënë se unë do t'u azbukuroj atyre të këshijat, që t'i bëjnë ato dhe njerëzit mos ta hetojnë që kanë bë keq. Prej zbukurimit të keqës është edhe emrimi i gjërave të këqija me emra të bukur. Duke fillun nga mëkati i parë që e bëri njeriu, Ademi a.s., i tha iblisi: shko ha nga pema e pavdekshmërisë. Ajo quhej pema e ndaluar. Iblisi po i thot Ademit a.s., shko ha nga pema e pavdekshmërisë, shexharatul khuldi. Nëse hanët prej saj, do të bësh i pavdekshëm, do të bësh sikur me laçet. Pra prej atëherë, u azbukuroj njerëzve adhurimin e idhujve, edhe pse idhujt janë nga guri e druni, e që vetë njeriu i prodhon ato, vetë e di se është gur, e ka gjetë dikun me një prua, e mori e gdhendi dhe e ve me një vend më të mirë në shtëpinë e tij dhe fillon e adhuron. U azbukuroj të keqen. U azbukuroj njerëzve në gjahilije vrasjen e vajzave. A vritët e vladi, subhanallah. U azbukuroj atyre në një formë, i konsideroj vajzat e vogla që lindnin turp i familjes. Dhe njerëzit me mend në kokë i mirnin vajzat e vogla dhe i varrosnin të gjalla. Shejtani nuk ka mëshirë, e thash më herët. Ai e ul njeriun, e poshtron, derisa e zbret edhe nën kafshën. Ai cili bëhet viktim e shejtanit, shejtani atë e ul aq poshtë e çon sa që edhe kafsha është më e lartë dhe më e dobishme. U azbukuroj njerëzve tregtarëve gënjeshtrën, mashtrimin. Si e quajnë sot tregtarët kur e mashtrojnë myshterin? E konsiderojnë zotësi, e konsiderojnë talent. A më të vërtet është ajo mashtrim, rën, gënjeshtër. U azbukuroj alkoolin, u quajti atyre pija e kënaqësisë, edhe pse ajo është nëna e të gjitha të këqijave. Siç transmetohet nga Uthmani radhiyallahu anhu, se ai e ka quajt ummul khaba'ith, nëna e të gjitha punëve të fllihura. Zbulimin e grave e quajti emancipim. Marshin e turpit, subhanallah, e quajti marsh i krenaris. Praktikimin e fesë e quajti prapambeturi. Praktikuesit e vërtet i quajti fundamentalista, integrista e të tjera. Turpin e quajti liri dhe lirin e quajti turp. Dhe shembuj ka të shumt në këtë degë. E mira është e bukur. E mira bën dritë dhe shkëlqen. Nëse nuk shëmtohet, të gjithë njerëzit do ta kishin ndjekur.
Mirë po, kjo nuk i pëlqen shejtanit. Çka bën? Të mirën e shëmton. Ja hudh petkun e shëmtuar dhe i nxet emra jo të bukur. Më të mirët e Allahut, kush janë prej njerëzve? Janë pejgamberët e Allahut. Mandej vinë dietarët që kanë hec rrugës tyne. Nëse e shiqojmë prej në fillim, prej pejgamberëve të parë, i kanë quajt me emër më të ulët. Shuajbin a.s. e kanë quajt njeri i humbur. Hudin a.s. e kanë quajt mendje lehtë dhe gënjeshtar. Jusufin a.s. njeriun më të ndershëm e akuzuan në nderin e tij. Mërjemen a.s. që Allahu e lavdroi në shumë vende në Kur'an, e quajtun zinaçare të afërmit e saj. Isau a.s. fjalën e parë që e tha ishte inni abdullah, unë jam rob i Allahut, rob i Allahut. Sot me miliarda njerëz i thënë Allah. Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam e quajtën të çmendur, magjistar, mashtrues, poet, që me poezitë e tij i mashtron mendje lehtët. A subhanallah, derisa e ka ardhur shpallja, e kanë quajt as-sadiqul amin. Njeriu më i vërtet, burri më i mirë, burri më besnik. Në momentin që erdhi shpallja, aty i dhimbti shejtanit dhe i bindi ushtarët e tij që t'i ngjesin emra më të ulët. Çata që i thonin as-sadiqul amin, i thonin gënjeshtar, poet, magjistar, ismund, e kështu me radhë. Abdullah ibn Selami, në popullin e tij, u njifte si njeriu më i ditur, djali i njeriut më të ditur. Në momentin kur e pranoi Islamin, i than është njeriu më ignorant, edhe është djali i njeriut që ka qenë më ignorant. Subhanallah, me njëherë po ndryshojnë gjanat. Ibn Tejmijen, rahimahullah, e kanë quajt mujessim, gjoja se ai Allahun po e bën si trup i krijesave, që lëvizën e mbush vendin dhe e shpraz vendin. Kështu e kanë quajt, edhe pse ai as 1 milimetër nuk ka dal nga daveti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as një thërmi nuk i ka kalua fjalët e Allahut edhe fjalët e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Ndërsa në anën tjetër, Muhyiddin ibn al-Arabi, i cili tha se Zoti u shkri në krijesat e tija. Çdo gjë është Zot. Sot dhe në kohën e tij e kanë quajt Sheikhul Akbar, hoxha më i madh, hoxha më i ditur. Pra, shejtani, apo prej kurtheve të shejtanit është të bukurën me shëmtu, gjërave të mira mja u ndryshu emrin, mja u bot të këqija, dhe gjërave të këqija me u ngjit emra të bukur. Edhe neve, ju kujtohet para luftës, shkau na rrihte, na mbylli shkollat, na nxorri nga puna, na vriste kur ju tekke, bota si na njifte, terrorista, separatista, lloj emra. Mirë po, alhamdulillah që një pjesë e tyne ndroi mend edhe sot jemi më të lirë se atëherë. Alhamdulillah. Shejtani nuk e sulmon njeriun vetëm se në pikat më të dobta të tij. Pra nëse një njeri është i fortë në çështjen e
nuk mashtrohet, nuk është e rëndësishme tek ai pozita. Mirë po i ka qef paret, pasunin. Iblisi nuk e sulmon atë te pozita. Shkon e ngacmon tek paret. Një njeri është marakli me pi alkohol. Atë nuk e prek tek pozita ose tek paret, po çka e ekspozon para pijeve alkoholike. Dhe kështu më radhë. Pra, ai prek në pikë të dobta të njeriut që hyn nëpërmjet saj, pastaj bën dëme të mëdhaja tek ai. Njeriu i ka dy armiq kryesor. E ka shejtanin, e ka dhe epshin. Pasi që shejtani lëviz në trupin e njeriut, sikurse gjaku, kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai bashkpunon me epshin për ta gjetur pikën e dobët të njeriut, pastaj e sulmon derisa ta mashtroj dhe ta devijoj. Shejtani mallkum nuk i thot njeriut bëje këtë mëkat. Bëje mëkatin. Asnjëherë nga fillimi nuk e ka shty, nuk ka kërku nga ai ta bëj mëkatin e madh. Mirë po, ai përdor metoda, shkallëzim, shkallë pas shkallë, etap pas etape. Kanë thënë, është një fjalë arabe, nadhratun, fe btisametun, fe kelamun, fe mauidun, fe liqaun. Të rinjt nuk ishti me bë zina, me njëherë, po i përdor shkallëzimin. Pra, shiqim, buzëqeshje, përshëndetje, termin, takim dhe pastaj bie në mëkatin e madh. Allahu i rujt 33 tona. Allah subhanahu wa ta'ala është i gjithë mëshirshëm. Dhe nga mëshira e tij është se në shumë vende, në forma të qarta dhe të prera, na thot mos i ndiqni hapat e shejtanit. Ja ju alladhina amanu, la tattabi'u khutuwati shejtan. O ju besimtar, mos i ndiqni hapat e shejtanit. Fa innahu wa man yattabi' khutuwati shejtani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Sepse ai cili e ndjek shejtanin, i ndjek hapat e tij, shejtani nuk urdhëron vetëm se në punë të fllihura dhe në vepra të shëmtuara. Pra Allahu subhanahu wa taala shumë shpesh në Kur'an na thot mos i ndiqni hapat e shejtanit. U betua i mallkuari. U betua se do t'i devijoj njerëzit. Allahu subhanahu wa taala i përmend fjalët e tij në Kur'an. Qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim. Për shkak se më largove nga mëshira jote dhe më përjashtove, o Allah, unë do t'ju ul atyne, do t'ja uza pritën në çdo rrugë. Në çdo rrugë do të më gjejnë ata, në çdo rrugë të mirë. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Mandej do t'ju sillem atyre, do t'ju sillem vazhdimisht nga para, nga mrapa, nga e djathta, nga e majta, dhe shumicën e tyre nuk do ta gjesh falënderues. U betua. Transmeton Imam Ahmedi rahimahullah nga një sahabi i cili quhet Sabura ibn Abi Fakih, se ka thënë: e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet shejtani ja zen rrugën njeriut. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, kur njeriu do të bëj diçka, shejtani i del përpara. Kur do me pranu islamin, i thot, do ta lësh
fejën e të parëve tu, dush me i tradhtue babën tënd, prindrit tu, gjyshrit tu, para arsit tu, sepse e di se njeriu i vlerëson shumë të vdekurit e ti, familjen e ti. Pra, i thot, dush me i tradhtu ata. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, nëse ai nuk e dëgjon, do të kaloj te diçka tjetër. Nëse nuk dorëzohet shejtan, nuk i ul krahët, ai do të lyp zgjedhja derisa ta humb njeriu. Përveç robërve të sinqert, ata të cilët i përballojnë me mbrojtje që Allahu azza wa jall ua ka dhënë. Në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, njerëzit bënin hijret prej Mekës në Medinë. Thot kur masi që ta pranoi Islamin dhe do të bëj hijret të shpërngulet për hir të Allahut, edhe aty shejtani i del në rrugë. Edhe i thot, dush me lon vatanin, dush me lon pasunin, dush me lon vendin ku ke lujt, ku ke kalu fëminin tënde, pa a dishti që kur të shkojsh atje, je si kurse një kafsh e lidhur. Ata qëjnë ka dushti, nuk je si kur në vendin tënd. Mirë po, edhe nëse këtu njeriu, i biri Ademit, nuk e pranon, shpëton nga kjo pikë, dhe shejtani do t'i vi nga ana tjetër. Kur shkojnë Medinë, pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe sahabët, ju dash të luftonin. Edhe aty i ulet shejtani në rrugë. Dhe i thot, don të luftosh, a e di çka ndodh në luftë? Atje vritesh, atje plagosesh. Po nëse vdesish, a e di çka të ndodh? Të martohet gruaja. Pasurin tënde që e ke të bu me vite, sa të marrin vesh që ke vdek, fillojnë edhe e dajnë. Me e kthye njeriu nga punët e mira. Mirë po pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, nëse njeriu besimtari i përballon këtyre mashtrimeve, këtyre provokimeve të shejtanit, nëse merr pjesë në luftë, ai e ka hak xhenetin. Nëse vdes në luftë, e ka hak xhenetin. Po edhe nëse vdes i mbytur në ujë, gjatë kthimit, Allahu ja ka bë hak xhenetin. Po edhe nëse vdes bjen nga kafsha, apo i bjen me shelm kafsha, edhe aty i bët hak xhenetit. Pse? I ka përballu 3 provave shumë të rënda dhe shumë të vështira. Ka prej besimtarve që rezistojnë. Nuk i bindet shejtanit. Çdo herë është me Kur'an. Çdo herë është i pastër. Çdo herë është me përkujtimin e Allahut subhanahu wa taala. Larg gjunaheve, larg të këqijave, edhe pse këta janë pak. Çka bën shejtani në këtë rast? Masi nga gjinët, nga ushtarët e tij prej gjinëve nuk po ka sukses, i angazhon ushtarët e tij prej njerëzve. Dhe ndonjëherë shejtani njeri është më i rrezikshëm se sa shejtani gjinni. Malik ibn Dinar, një prej dietarëve të mëdhenj, thot shejtani prej njerëzve është më i rrezikshëm se sa shejtani prej gjinëve. Pse? Se shejtani i gjinëve kur të më afrohet, them a'udhu billahi minash shaitanir rajim dhe për disa momente nuk e kam afër, nuk ngacmon. Ndërsa shejtanit njerëzve thuje a'udhu billahi minash shaitanir rajim, lexo Kur'an, ai të ngren zvarr dhe të çon haram. Shoqëria e keqe. Kush ka pi duhan, jam i sigurt dhe mund të ma konfirmoni, po jo tash, cigaren e parë, kush ta ka dhënë? A ke shku me ble, apo ta ka dhënë shoku i parë? Shoku ta jep. Ai që e ka pi rakin, gotën e parë, kur nuk e ka ble vetë? Ja ofrojnë.
vendin e diskotekave, shokët çojnë atje, sepse njeriu është i pastër në natyrë. Dhe e di se është keq, nuk guxon, nuk ka guxim për me i bë vetvetiu këto gjunahe. Ka nevojë shejtani për një shoqëri me e shtyj atë me i bë këto punë të këqija. Mirë po, besimtari nuk duhet këtë frikë, se ndoshta i përmendëm këto dhe kuptuam se iblisi dhe ushtarët e tij janë të rrezikshëm. Kurthet e tij janë të shumta dhe të rrezikshme, mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbrit mbrojtje dhe metoda për me mbrojt dhe janë më të shumta dhe më të forta se sa kurthet dhe mashtrimet e iblisit. Pja u tregoj një ngjarje që e tregon një prej atyre magjistarve, sihirbazhve që është penduar. Dhe tregon ai vetë një ngjarje. Thot, një djalë e kishte lyp një vajzë për nuse. Ky nuk ishte kon djalë mjaft i mirë, ndërsa ajo vajza që po e kërkon shumë e mirë, me gjitha të mirat, e devotshme, me Kur'an, me praktikimin e fesë në maksimum. Insiston disa herë, mirë pa ajo vajzë nuk e pranon. Dhe ky thot, do të bëj diçka. Kam dëgjuar që ka njerëz magjistar që shkruajnë do hajmalia, do gjana, i bëjnë do i përzin do sende qështu, edhe mund me bë që ajo vajzë me mdasht mu dhe me mpranua. Edhe e vërtet është kjo. Shkon te ky magjistari, sihirbashi, dhe i thot kështu. Thot mirë, do t'i dërgoj ushtarët e mi prej gjinve, që të marrin diçka nga rrobat e asaj, dhe do t'ja përzijim në kështu, për me të pranua ty nesër. I lëshon gjinët, mirë po, mas një kohë shumë të shkurt kthehen. Çka thon? Thon, sa jemi afru shtëpisë asaj vajzës, kemi gjetë melaçe që ishin duke mbrojt. Nuk po mundemi me u afrua. Subhanallah. Thot, unë nuk i qoj gjinët e mi, po shko te tjetër kush, te një magjistar edhe më i madh. Tha, shkova tek ai. Edhe ai veproi njëjtë dhe tha, mos u mundo me shku te ajo familje, te ajo shtëpia asaj vajzës, sepse është shumë e mbrojtun. Nuk mund të deportoj asnjë gjin. Thot, po pse? Thot pse? Gjithë ditën lexon Kur'an. Është e pastër me abdes. E fal namazin në kohën e vet. E përmend Allahu subhanahu wa taala. Është e pastër nga të gjitha këndet. Dhe ne nuk kemi fuqi dhe nuk kemi mundësi me ju afru asaj. Pra, të nderuar, edhe pse kurthet e shejtanit po e përsëris, janë të shumta dhe të rrezikshme, mbrojtjet Allahu azza wa jall që na i ka dhënë janë edhe më të forta, po edhe më të shumta. Po i përmend inshallah disa nga këto që nëse i bëjmë, shejtani bëhet i dobët, bëhet i vogël, bëhet me të ardhë gjuna. Kur njeriu lexon Kur'an dhe gjini shejtan është afër, ai digjet. Nëse qëndron aty, ai digjet, nuk e përballon. Pra, po i përmendi disa pika. E para, kur shejtani e cyt njeriun, e ngacmon, puna e parë që duhet bëj besimtari është të i kërkoj Allahu subhanahu wa taala mbrojtje. Të thot, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. O Allah, më ruaj mua nga shejtani i mallkuar. Kërkoj mbrojtje prej teje që të më ruash nga shejtani i mallkuar. A'udhu billahi s-sami'il alimi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Edhe kjo është një formë tjetër. E dyta, përmendja e Allahut. Përmendja e shpesht e Allahut. Kur ta ndjesh që shejtani filloi të të nxisë dhe do me t'i dhënë ide të këqija, thuaj la ilaha illa Allah. Thuaj me zemër la ilaha illa Allah, ai do të largohet me vrap, sepse kjo fjalë ka peshë të madhe dhe është shumë e rëndë për ta. Leximi i sureve të fundit, leximi i surës Felak edhe surës An-Nas, kush i lexon këto nga 3 herë, mëngjes edhe mramje, ai është i mbrojtun. Kush i lexon në mëngjes, është i mbrojtun deri në mramje. Nëse vazhdon i lexon në mramje, është i mbrojtun deri në mëngjes. Leximi i Ajetul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ajeti. Pejgamberi alayhis salatu wassalam thot, nëse shkon në shtrat për të fjet, lexoje Ajetul Kursi. Nëse e lexon, Allahu azza wa jall e angazhon një melek me trujt ty deri në mëngjes. Pra nuk mundet me t'u afrua asnjë shejtan. Suratul Baqara. Në një shtëpi në të cilën lexohet surja Al-Baqara, nuk hyn shejtani në ta. Njeriu ndoshta është e vështirë me lexu suratul Baqara. Jemi të zonën me punë kështu. Mirë po, nëse nuk mundet me lexu të gjithën, le t'i lexoj disa faqe. Ta bëj këtë përditshme. Nëse nuk mundet ai, le t'i thot gruas. Nëse le të ndihmohen anëtarët e familjes që në atë shtëpi të lexohet shpesh suratul Baqara, që të mbrohet nga shejtanët e mallkuar. Të thuash la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 herë në mëngjes dhe 100 herë në mbrëmje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush e thot kët është i mbrojtun. Shejtani nuk mund të depërtoj tek ai. Pra, apo i shiqoni vllazni, këto nëse një prej këtyne ta bani, është një mbrojtje ndaj shejtanit. Po nëse i bani të gjitha, shejtani nuk mundet me depërtu tek ti apo tek familja jote. Abdesi, qëndrosh me abdes. Shejtani është i krijuar prej zjarrit. Dhe zjarri shuhet me ujë. Nëse marrim ne abdes, shejtani nuk mund të afrohet. Plus, abdesi e marr njeriu të pastër. Shejtani nuk qëndron në një vend të pastër. Nuk mund të afrohet njeriu të pastër. Ulja e shiqimi ndaj harameve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, shiqimi është një shigjet nga shigjeta e iblisit. Kush e ul shiqimin nga friga e Zotit, Zoti do t'ja kompenzojë me një ëmbëlsi të cilën e ndjen deri në ditën e Kiametit. Shoqërimi me besimtarët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nga të gjitha delet, ujku e ha atë që veçohet nga tufa. Shejtani është afër njeriut kur është vetën. Më larg këtij është kur janë dy, kur është i shoqëruar. Pra, kur është një njeriu në vetmi, shejtani e sulmon ma lehtë. Kur janë më shumë i shoqëruar me njerëz të mirë, shejtani aty nuk depërton.
namazi në kohën e vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kur falet i biri Ademit dhe bie në sejdë, shejtani largohet duke thënë: O i mjeri unë, i biri Ademit urdhnua që të falet dhe ai falet dhe me këtë e fiton xhennetin. Kurse unë urdhrova të i bie një herë në sejdë Ademit, nuk e pranova dhe për këtë do të jem për çdo herë në xhehenem. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala na ruaj dhe të na bëj të qëndrueshëm ndaj mashtrimeve dhe kurtheve të shejtanit. Elusim Allahun azza wa jall na bëj të fortë dhe mos të bijem pra në kurthet e tij. Elus Allahun azza wa jall na bëj të lehtë të i bëjmë të gjitha këto mbrojtje, të cilat na i ka mësua Allahu dhe i dërguari i tij Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu ju shpërbleft edhe një herë vllazni për vëmendje. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Walhamdulillahi rabbil alamin.